Pas degës së Shkëdëbeut, Donika mori gjithë suiten, mori 24 anijet të asaj kohe, i mushi, mori pashaportën, kjo ka qenë pashaporta, sepse unë i thash, ku lash amanetin, a do të di se kam lënë amanetin. Nuk është ajo me thupra. Jo, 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 Lapani jo, është rastë parë. Po Lapani, i thira të gjithë princat. Gjithë. Thira princin Aliatonin. Thira princin Jakaj. Thira princin që është në Detroit, në ndrejtori televizionit Detroitit, një farë Albert Arabin. E prinç Lekën e plot të tjerë dhe ju thash. Prinç Lekën ky që duke gjenin. A le duke gjen. A dhe ju thash. Unë kash e kisha dekikun. Dekiku im erdh. Amaneti im ashtë. Donik, kam nderë e nderim ma tanë detit. Por ti, nuk mund të mos se kesh me vete këtë përkërnare, që do të shërbeje si pashaport. Maje këtu në gjinë, edhe ku do që të shkosh, do të t'i hapin rrugët. Tu vdek pas ke qenë, po me i vene pas ke pas menin. Vendlinje, zotëri. Vendlinje, vendlinje, pa tjetër, pa tjetër. Skëndër Betani, urnoni. Pyte për mjekrën. Po, mjekrën më pyte për... Paska ra pak flokët, me thënë drejën. Jo më ka ndra pak, po i kam shqyj flokët se... Kolegu jotë... Kush? Orosh në nësheti, ish kry prifti i kishës Shënkollit. Okay. E thira unë, sepse ceremonit e varrimit i baj zoti shpis. I bo veti, edhe kur des e bo vet ceremonit. Po pa tjetër, kush do të më bate? Thira Donikën i thosh shkruj, thira Gjonin e vogël, po Gjoni ka del me gjujt, tani. Tani po ta vëm prapa të. Lëtë më ven, lëtë më ven se këtu e ka vendin. Po, si e ma tre kide atë e zdem koga në. Edhe, ti the... E humë fillin. Po, e humë fillin sepse ma vuni e ma zonë fillin, tu dalë ma zonë kjo, së ndrija. Më falni, cile ishte pëtje. Për që zërbali që kanë bëmë profesori jotë, o manin, se ku mu varros, në gjdat mu gjë varros, ku mu ri varros, e din, dekreti Vatikanit që zdelë, se zdun me të dhënë me dekret se ku është. E ta të baba Vatikani. Baba Vatikani. Dhe ka dit vetëm e shoqja dhe kryprifti me 12 priftri që e kanë transportuar për i aty diku tjetër. Nuk kemi duke thonë Marina, dhe i tani. Jo, absolutisht, jo Marina, po im të thënë të përtjetë. Po kërtoj gjëtë, me thënë, o jam marrë unë, ose po thejë Marina, unë s'po marrë vëzhjë. Dheri tani s'ke asni Marina.